Gjatë kësaj periude, bashkia e Libohovës përveç turistve vendas, ka njësur të vizitohet edhe nga turistët e huaj. Ditën e sot me aty undalen me rulotën e tyre, e në tjo dhe anken von Vejk, një qift nga Holanda, që në itinerarin e tyre të udhëtimit, kanë zgjedhur edhe qarku në Gjirokastrës. I takojmë në një lokal në qëndër të Libohovës, pra një rap shekullor në qëndër të ti, e ndërsa në, në thonë se vendi dhe natyra këtu ju pëlqenë shumë, të regojnë se do të qëndrojnë në Shqipëri edhe për një javë tjetër. Kemi gati një javë këtu, mendojmë të qëndrojmë ndoshta edhe një javë tjetër, sepse po nga pëlqen shumë. Në Libohov, këtu këndodhe mja aktualisht nga pëlqen shumë pema, por edhe kështjela. Mua më pëlqen natyra, pema këtu është e mahnitshme, më pëlqen shumë era e maleve dhe dëbora që duket në ta. Kemi qënë edhe në Gjirokastrë më parë, aty në pëlqyën shumë kalaja shtëpit muze, por edhe rrugicat karakteristike. Gjirokastra është piktoreske. Qarku i Gjirokastrës gjithë kësaj periude fale dhe investimeve që janë bërë në të, në drejtim të turizmit, po frekuentojt nga vizitor të konsiderueshëm nga jashtë dhe brenda vendit.